Pastrimi i kanaleve kuluese dhe vaditse, por edhe mirëmbajtja e rrugëve të brendshme të fshatrave, si dhe shtrimi me çakëll i rrugëve të parcelave në të gjitha njësitë administrative, ka qenë në fokus të punës së ndërmarrjes së shërbimeve publike të Bashkisë së Korçës gjatë 6 mujorit të parë të këtij viti. Drejtori Ilir Dinellari bën të njohura të gjitha volumet e punimeve të kryera, duke u shprehur se puna në ndihmë të banorëve dhe për përmirësimin e cilësisë së jetesës së tyre do të vijojë. Aktualisht janë analizuar goxha volumet konsiderushme, rreth 115.000 metrë linear kanale kullus, edhe 65.000 metrë linear kanale vaditse. Gjatë pastrimit kanaleve kullus, ka lindur dhe e nevojshme për vendosjen e tombinove, për të krijuar lehtësi për kalimin e fermerve në tokat e tyre, dhe janë vendosur rreth 630 metrë linear tombino. Ndërmarrja e shërbimeve publike duke pasur në favor dhe kushtet e kohës, ka ndryrë për të çakulluar rrugët midis parcelave dhe është bërë një punë e konsiderueshme, janë shtruar rreth 20 km rrugë midis parcelave në të gjitha njësitë administrative. Po ashtu, ndërmarrja ka ndryrë dhe në rrugët e brendshme të fshatrave, ku janë shtruar dhe këtu rreth 18 km rrugë të brendshme, riparime, sistemime të rrugëve të brendshme, dhe njëkohësisht ndërmarrja ka tenderuar dhe një vlerë rreth 8 milion lekë të reja për shtrimin në rrugëve midis parcelave që kap një gjatësi rreth 8 km që është bërë nëpërmjet firmës fituese. Në vijim, drejtori Dinellari thotë se do të punohet për stabilizimin e prenjve malor, me qëllim parandalimin e përmbytjeve gjatëstinë së rreshjeve, por paralelisht do të punohet edhe në të tjera rrugë parcelash, duke i shtruar me çakëll dhe duke i niveluar në mënyrë që fermerët ta kenë më të lehtë për të shkuar pranë tokave të tyre bujqësore.